Të dashur shqiptar, sot do flasim për një temë shumë të rëndësishme. Unë si qytetar, sot në shekullin e 21, dhe nesër një Alban, një shqiptar tjetër, në shekullin e 31, a ndim në veten të përgjegjshëm për ato që ka bërë një shkrimtar i patalentuar, mediokër, në shekullin e 16 ose 17. Pra pse duhet vuaj unë si shqiptar përgjegjësinë e një shkrimtari mediokër? Dhe do t'ja shpjegoj se çfarë ka ndodhur. Unë gjithmonë kujtoja se në gjuhën shqipe fjala zymbyl do thonte vetëm lule. E dija që vinte nga persishtja, kaq. E vërteta është se në gjuhën shqipe janë dy fjalë me rënjen zymbyl. Kemi zymbyl, zymbyle, lule. Kemi gjithashtu zymbyl, zymbyle, sport. Dhe kolec Topalli nuk e di këtë gjë. Ai thot që zymbyl është lule, ndërsa zymbyle është sport. Ndërkohë që gjuha e vjetër shqipe ka edhe zymbyl, edhe zymbyle, sport. Tani këto dy fjalë quhen homonime dhe janë me burime komplet të ndryshme. Fjalën e parë, zymbyl, lule, e ka sjell Pjeter Bogdani, mbi emrin të cilët vjen nga gjuha slave Bugda, do më thënë, jeb zoti si dhurat. Këtë mbi emër atë a i ka zgjedhur vetë, sepse a i nuk e dinte që rënjët e ti ishin shqiptare, albane. Dhe a i vetë zgjedh dy fjalë slave për mbi emrin e ti. Ky nuk është mbi emri ti original, a i u bë fetar, u bë klerik ortodox, dhe mori mbi emri slav vetë. Ndërkohë që bën një gabim tjetër akoma më të rënd, dhe fut fjallën zymbyl në gjuhën shqipe. Në fakt, fjalla zymbyl shqiptohen ndryshe, sunbul, dhe vjen nga persishtja vjetër. Mirë po, kjo fjallë u shqiptua në dy mënyra në Turqishtën Otomane. U shqiptua edhe sunbul, edhe zymbyl, dhe ky zgjodhi këtë të dytën. Pra, ky nuk dinte mirë as turqisht. Nuk e kishte idenë që kjo fjalë vinte edhe nga persishtja. Ndërkohë që fjala e dytë, zymbyl, zymbyle, sport, vjen fakt nga gjuha arabe dhe ka kuptimin sport ose mbart. Fjala zymbyle, sport ose zymbyl, sport vjen nga gjuha akadiane, zambilu, zabilu, dhe që ishte një gjuhë semite si gjuha hebreje dhe gjuha arabe. Këto janë gjuhët më të bukura të botës, sepse aty lindi shkrimi, para 5000 vjetësh. Ata shpikën shkrimin me kunja, që shkruajnë në pllaka balte. Pra është një fjalë shumë e lashtë dhe vjen nga folja zabalu, që do thotë mbartësh. Është një fjalë e bukur e jashtëzakonshme që jeton mbi 5000 vjet. Është një gjuhë shumë e lashtë, gjuha akadiane. Pra dhe këtë fjalë e ka marrë turqishtja, si zakonisht, se turqishtja është një gjuhë njerëzish që pinin qumësht pelash, do me thënë gjysëm të egër. Ata erdhen nga stepat e Azis, pushtuan Bizantin, dhe mbi 80% e fjalëve të tyre janë me origjinë arabe dhe persiane. Tani turqit e kopjojnë keq këtë fjalë, e shqiptojnë zymbyl, me një në hundore. Dhe shqiptarët, akoma më keq, e ndryshojnë në zymbyl. Pra fjala zymbyl sport nuk ka lidhje fare me fjalën zymbyl lule. Fjala e parë vjen nga gjuha persiane, fjala e dytë vjen nga arabishtja. Ndërkohë që Kolec Topalli në fjalorin e tij thotë që zymbyl është lule, ndërsa zymbyle është sport. Dhe nuk e di që kjo fjalë shqiptohej zymbyl ose zymbyl. Edhe në shqip, jo zymbyle. Por shqipja ka dhe formën maskullore dhe formën femërore. Pra, shqiptarët në nësundimin turk ishin kaq ignorant sa që nuk dinin të kopjonin, fjalë për fjalë, fjalët nga persishtja dhe nga arabishtja. Këto janë shqiptarët intelektual. Dhe gabimin që ka bërë Pjeter Bogdani, tani duhet ta vuaj unë. Përse? Unë do zgjedh një fjalë tjetër në vend të fjalës zymbyl,
si shport dhe zymbyle si lule. Do e gjej një fjalë, do ja them një ditë për ditësh. Vendimin tim. Do zgjedh një fjalë nga ilirishtja. Pse do zgjedh unë një fjalë nga arabishtja? Por dua t'u tregoj se sa ignorant ishin të ashtu quajturit intelektual shqiptar, shkrimtarët e parë të gjuhës shqipe. Ata shkatruan gjuhën e arbëreshëve të Italisë, gjuhën ilire, dhe shkatruan në këtë farfeje sa që edhe fjalët që morën hua i morën gabimisht. Dhe i shqiptojnë edhe sot e kësaj dite gabimisht. Pra më vjen shumë keq t'ju lajmëroj që ne nuk jemi në gjendje as të kopjojmë, jo të krijojmë. Kaq keq u katandis populli shqiptar pas pushtimit turk. Në këtë farshkallë që ne nuk jemi në gjendje të kopjojmë tekste arabe dhe turke ose persiane siç ishin në origjinal. Ju faleminderit shumë të dashur shqiptar për durimin tuaj shekullor, por më në fund ne po zgjohemi dhe revolucioni arbëresh sapo ka filluar. Le ta mbarojmë këtë revolucion. Mirupafshim.